është bërë e famshme videoja me mamin që dert lotë kur i këndon Luizi Kiarës. Edhe ajo videoja mori gjiro kudo dhe Rita të nesërme nga momenti që ka zbyt po shpis, ku ka blerë të fruta perime, gjinxherin që kam qefun, ku ka shku në dyqan, ku ka ecë në rrugë, gjithë si qave ti për Luizin moj. Sa shumë, po, e dua shumë, edhe ne, si ty, Rita. Pa, po, qitë mamë. I ke patatet falas, Rita. Merë sa kile të duash. Pati shumë impact të publiku, emocionet e mami, sëpse e gjetën veten të gjithë. Përveç emocionet, më falë, se nuk desha të ndërpres, po përveç emocioneve të mamit, për Luizin. Vetëm ai Luizi shkret nuk po përfiton asgjë deri në këtë moment, është pa punë aty brenda me një mjalë. Ne këtu po ham të gjithë në kurrist Luizit, po kënaqemi, domethënë.